NASA mund të paralajmërojë vetëm 30 minuta para se një stuhi diellore vrasëse të godasë Tokën. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Stuhit diellore vrasëse mund të shkatërrojnë internetin dhe energjinë për orë të tëra, dhe ju do të keni vetëm 30 minuta për t'u përgatitur, sipas një studimi të NASA-s. Agjencia Amerikane e Hapësirës zhvilloi një sistem të ri me fuqi inteligjente artificiale për të parashikuar se kur ngjarjet shkatëruese do të godasin tokën. Ndërsa sistemi është paralajmërimi më i avancuar, 30 minuta mund të mos jenë kohë mjaftueshme që bota të përgatitet për errësirën e plotë. Megjithatë, njerëzit tani mund të ndërmarrin hapa për t'u përgatitur për një ngjarje ekstreme diellore, të tilla si krijimi i një komplete mbijetese dhe printimi i kopjeve të dokumenteve digjitale. NASA njoftoi zhvillimin e modelit të saj kompjuterik të quajtur DAGGER, formalisht Deep Learning Geomagnetic Perturbation, në Mars, por kërkimi tani po fiton tërheqje publike. Një ekip ndërkombëtar studiuesish në laboratorin e zhvillimit të kufirit, një partneritet publik-privat që përfshin NASA-n, Shërbimin Gjeologjik të SHBA-s dhe Departamentin e Energjisë të SHBA-s, kanë përdorur AI për të kërkuar lidhje midis erës diellore dhe ndërprerjeve ose shqetësimeve gjeomagnetike që shkaktojnë kërdinë në teknologjinë tonë. Studiuesit aplikuan një metodë të AI të quajtur të mësuarit e thellë, e cila trajnon kompjuterët të njohin modelet bazuar në shembujt e mëparshëm. Dhe ekipi përdori teknologjinë për të identifikuar marrëdhëniet midis matjeve të erës diellore nga misionet e heliofizikës. Këto misione janë sonda në hapësirë të vendosura me kujdes në të gjithë hapësirën për të krijuar një grup të madh sensorësh, të cilët punojnë së bashku për të studiuar diellin. Ekipi testoi DAGGER kundër dy stuhive gjeomagnetike në gusht 2011 dhe mars 2015. Sistemi mund të parashikon të shpejt dhe me saktësi ndikimet e stuhis në mbar botën në secilin rast. Autori kryesor Vishal Upendran i Qendrës Ndëruniversitare për Astronomi dhe Astrofizik në Indi, tha në një deklarat, me këta AI, tani është e mundur të bëhen parashikimet të shpejta dhe të sakta globale dhe të informohen vendimet në rast të një stuhie diellore, në këtë mënyrë. Minimizimin, apo edhe parandalimin, shkatërimin e shoqërisë moderne. Stuhit diellore gjithashtu mund t'i bëjnë sistemet e pozicionimit global më pak të sakta, gjë që është kryesisht një problem për shpimet me saktësi dhe teknologji të tjera. Mund të ketë gjithashtu ndërprerje të GPS. Stuhia gjithashtu mund të shkaktoj probleme komunikimi dhe të shtoj rrezatim rreth poleve veriore dhe jugore, gjë që ndoshta do t'i detyroj linjat ajrore të ridrejtojnë fluturimet. Disa e kanë bërë tashmë këtë. Në 1859, një superstuhi masive gjeomagnetike e njohur si ngjarja e Carrington dërgoi nxjerrje të fuqishme masive koronale drejt tokës, duke ndërprer komunikimet në tokë. Nëse një ngjarje e tillë do të ndodhte në botën e sotme, pasojat do të ishin katastrofike. Administrata Kombëtare Oqeanike dhe Atmosferike, NOAA, ka ndarë mënyrat për t'u përgatitur për një stuhi diellore ekstreme. Agjencia sugjeron mbushjen e kontejnerëve plastik me ujë dhe vendosjen e tyre në frigorifer, i cili më pas mund të përdoret për të mbajtur ushqimin në frigorifer të ftohtë në rast të ndërprerjes së energjisë elektrike. Publiku duhet të mbajë rezervuarin e makinës së tij të paktën gjysmën plot, sepse stacionet e karburantit mbështeten në energjinë elektrike për të fuqizuar pompat e tyre. Dhe nëse zotëroni një garazh, gjeni butonin e lëshimit manual. NOAA gjithashtu i nxit njerëzit të bëjnë kopje rezervë të dhënave dhe informacioneve të rëndësishme digjitale dhe të mbajnë para diku në shtëpi, sepse bankat nuk do të jenë të disponueshme për shkak të ndërprerjeve të energjisë.